Vdekja misterioze e aktores amerikane Hayden Panettiere. 36 vjeçe. Ajo që bën të mistershme këtë ngjarje është fakti që askush nuk di se përse ka vdekur. Dhe tjetra është që si është e mundur që para 3 muajsh ajo kishte deklaruar se do thoshte të vërtetën për Hollywoodin dhe për çfarë fshihet pas disa lëvizjeve të Hollywoodit dhe në disa eksperjenca që ajo ka patur. Pra këto ishin deklaratat forta që ajo nuk i tha dot publikisht dhe çuditërisht 3 muaj për pasi ajo bëri këtë deklarat vdiq. Por nuk është vetëm sepse nuk mbaron këtu kjo ngjarje, por është vërtet një mister dhe tani po ja u tregoj. Atëre, Hayden Panettiere ka luajtur disa filma të rëndësishëm. Ajo ka marrë pjesë qere, ishte shumë e vogël kur mori pjesë për filma, mirë po në moshën 18 vjeç që pati një eksperiencë që ajo ja tregoi vetëm një shoqes së saj. Dhe e ka shkruar në librin e saj, si thuhet, që do të dilte publikisht pastaj do ta thoshte në përmendja dhe kishte vendosur që do zgjidhte një datë të caktuar për të bërë një konferencë stampe. Mirë po, nuk erdhi ajo datë, nuk arriti. Bile do t'ju them, Hayden lindi nga 2 prindër vërtet të çuditshëm, sepse njëri e jema e saj është aktore, kurse babai i saj ishte një zjarfiks. Dhe ata u njohën, u dashuruan me njëherë dhe patën 2 fëmijë, pra Hayden dhe Jensen. Jensen, që ishte më i ri se kjo, 28 vjeç, çuditërisht vdiq para 2 vitesh. Dhe ky në rrethana tepër misterioze. Tregohet, para një viti mos gaboj, 1 vit apo 2 vjet, tregohet që kur vdiq diçka dinte histori të motrës së tij. Dhe motra i kishte thënë që ruante, pra tek vllai, disa informacione që nuk dihen se si, ndoshta ishin në harddiskje ose ndoshta ishin telefonata, pra të ruajtura, të regjistruara, të ruajtura nga tek vllai, sepse ajo thoshte që nuk mund t'i mbante dot. Dhe mundet, teori konspirative këto, që i vllai të mbante pra fshehur informacione të rëndësishme që ajo do gozhdonte njerëz të famshëm. Ç'është e vërteta, vllai i saj vdiq në rrethana misterioze ku zemra e tij ishte fryrë në mënyrë të çuditshme, ku ai bënte vizita pothuajse një herë në vit. Dhe çuditërisht 28 vjeç ai vdiq në rrethana krejt të çuditshme. Tani tek saj, sepse kur e gjetën atë në dhomën e hotelit, nuk i bën as një autopsi, nuk i bën një hetim siç duhet, por sipas të dhënave të motrës së tij, pra të Heidit, madje edhe të familjarëve, duket sikur diçka fshihej sepse i bën shpejt e shpejt i gjitha hetimet. Tani tek saj Heidi ka deklaruar, ka thënë që kur ishte 18 vjeçe, bile ajo thotë edhe më e vogël, por nuk mund ta themi dot këtu publikisht, sepse ajo është çfarë po vlon në rrjet. Kur ajo mbushi 18 vjeç, një aktore e famshme, që ajo nuk bën emrin se kush është, kjo aktore e famshme e kapi për krau dhe e futi në dhomën e një njeriu të famshëm. Pra në dhomën poshtë të një njeriu të famshëm, teksa po luanin. Pra duke luajtur një film, ishte një moment kjo e kapi për krau edhe me muaj dhe çoi atje. Mirë po kur e futi aty brenda, kjo me shumë u acarua, bërtiti, do bërtaste, me fjalë mënyrën se si u soll aty që të dilte për jashta, ishte me fjalë mund të ndodhte ndonjë tragjedi që të mund të flitej shumë dhe ata e mbyllën gojën, nuk thanë asgjë. Por ky rast e shënoi shumë në jetën e saj, sepse kjo tregon sipas saj që kishte patur dhe raste të tjera të tilla. Megjithatë, ajo u desh që të tërhiqej nga kinemaja, mirë po shumë e pamshme si vajzë dhe për më tepër ka qenë një aktore e mirë, që është e vërteta. Padyshim keni parë filma për shembull me Denzel Washington, për shembull, që ka luajtur, ose Scream, ka luajtur filmi Scream, do bënte bile kishte bërë një kontratë të re tani të filmit tjetër Scream Off, që tani nuk mund ta luajë më sepse vdiq, dhe ka bërë me 10 filma, ajo në karrierën e saj që kur ishte e vogël, deri tani, deri 26, viti 2026, mos gaboj, ka bërë me rreth 30 filma. Dhe është shumë e çuditshme, siç ju thash, që në moshën 36 vjeçe vdes dhe askush nuk di se përse ka vdekur.
por ajo që është me çuditshme është fakti që ajo pra u martua në vitin me Kushner, si e ka ai boksieri i madh. Padyshim ju e njihni atë boksierin e madh me origjinë nga Ukraina. Ajo u martua me të në vitin 2018. S'më kujtohet emri i atij boksierit të madh. Tani nuk po më vjen. Si e ka emrin ai boksieri i madh i famshëm? Kusher, diçka e tillë. Më falni, por nuk më mend tani sepse nuk jam kompjuter. Por po thosha, u martua me këtë në vitin 2018, duheshin shumë, ashtu siç eksperjenca e nënës së saj, edhe kjo nuk u dashurua, jo sepse donte të shkonte me një aktor, sepse ishte i famshëm për të bërë karrierë. Ka patur raste pothuajse gjithë jetën, siç thoshte edhe vet kur deklaronte nëpër librat e saj, që ajo ka patur raste për të martuar me njerëz të famshëm, por nuk i ka dashur. Dhe u martua me këtë boksieri në vitin 2018, por dëgjoni se çfarë ndodhi. Ajo në vitin pas 4 viteve, në vitin 2022, mos gaboj, diçka e tillë, ajo e la vajzën e saj, sepse lindi një vajzë dhe ja la burrit, por dëgjoni me vëmendje, sepse lexova shumë për këtë, disa edhe kritikonin në atë kohë, duke i thënë që la vajzën e saj e braktisi, sepse ajo i dha të drejtën të babait, pra boksierit, që të mbante përgjithmonë vajzën, mos ta mbante vetë kjo. Tani dëgjoni se çfarë deklarate kishte bërë kjo para 3 muajsh që se dinte kush. Dhe ndoshta këto ishin ato deklarata që i tha edhe vllait ose që donte t'i thoshte publikisht. Kur ishte e vogël, që 15 vjeçe, kur filloi që të bënte kinema, i jepnin disa pilula që të ishte frizer. Nuk e di më kuptoni apo jo, që të kishte epshe, me pak fjalë. Dhe si duket këta e çonin vazhdimisht ndoshta në këta njerëz, dhe ajo nuk e kuptonte, sepse ndonjëherë e vinin edhe në gjumë, ose i jepnin disa pilula që ajo harronte se çfarë bënte. Dhe tregonte, si thuhet tani, që kjo, kur i jepnin këto pilulat, ndryshonte karakterin, ndryshonte sa që nuk e donte më veten. Dhe ajo thoshte, i tha të shoqit duke qarë, i tha, më mirë ta mbaj ti vajzën, tha, se sa të ndodh ndonjë gjë. Pra, ky ishte fakti që ajo ja la vajzën babait, pra burrit vet, në këtë rast që është ky boksieri, dhe vajza e saj, në fakt, tani që ka ndodhur kjo gjë, nuk është shprehur, por publikisht, por kuptohet qartë që i mungon nëna, sepse nuk është nga ata fëmijë që të thotë për shembull që nuk dua ta shoh nënën ose s'më intereson. Pra, ky interesim, jo vetëm i boksierit, por edhe i së bijës, tregon tani që vdiq, tregon që panë tjerë ishte një njeri i mirë, por ja kishin punuar. Me një fjalë, me këto pilulat ose se si kishin krijuar personazhin e saj krejt ndryshe nga ajo që dëshironte kjo. Dhe e mbanin nën kontroll, pra kjo del si rezultat. Megjithatë, të presim hetimet, çfarë mendimi keni dhe ju më thonin, nëse kanë dhe ka të reja, por doja ta diskutoja me ju, sepse nuk janë të reja këto informacione ku flitet që në Hollywood ndodhin gjëra. Ku ka para, mblidhen nizat, e dini shumë mirë, pra ndodh gjithandej. Megjithatë, pres komentet tuaja dhe shpresojmë që në të ardhmen, kur të krijohet një tjetër Hollywood diku tjetër, sepse Hollywoodi tanishëm padyshim me kalimin e kohës do zbehet, por kur të krijohet diku tjetër, të mos ndodhin të njëjtat probleme që ndodhen atje. Megjithatë, siç thuhet njeriu kështu ka qenë, është dhe kështu do të mbetet. Apo jo? Pres komentet tuaja, kalofshi bukur.